Arrisme burg është masa që ka kërkuar prokuroria e krimeve të rënda për Mirald Metallarin, i cili dy ditë më parë vrau babain dhe plagosi nënën e tij në Bathore të Tiranës. Kërkesën për caktimin e masës së sigurisë organi i akuzës e shoqëron dhe me dëshminë e të riut, marrë nga policia më njëherë pas ngjarjes. Metallari mësoi të ketë rrëfyer autoriteteve se nuk ka pasur ndonjëherë konflikte me të atin, me përjashtim të ditës kur ka ndodhur ngjarja. Rreth orës 6 të mëngjesit po ndihmoja baban për të bërë disa punime në oborrin e shtëpisë. Dhe rreth orës 11 më është derdhur karroca e mbushur me llaç në tokë. Babai më ka gjuajtur me grusht në pjesën e buzës dhe më pas ka marrë armën dhe kam qëlluar ka rrëfyer Metallari. Në deklarimet e tij për policinë, Riu ka deklaruar se ëma ka tentuar ta ndalojë dhe ai e ka qëlluar aksidentalisht. Më pas është nisur drejt spitalit të traumës kur se ka ndaluar një patrull policie, të cilës i kishte dorëzuar dhe armën e shërbimit të tjatit me të cilën kreu vrasjen. Ndaj 21 vjeçarit Mirald Metallari rëndon akuza e vrasjes për shkak të marrëdhënieve familjare dhe mbajtje pa leje armëve luftarake. Ai rrezikon dënimin me burgim të përjetshëm, por në kushtet ku ka pranuar vrasjen, dënimi mund të shkojë deri në 35 vite.